zhinës më të mirë të botës, me 227 recetat e tyre. Dhe ndër këta 78 shefa kuzhine, njëri prej tyre është shqiptar. Normalisht emrin e tij të gjithë e njihnim, mendonim që ishte një nga shefat më të mirë të kuzhinës shqiptare dhe të slow foodit kryesisht, i ftuar shpesh nëpër ekrane, nëpër emisione televizive, në ftesë në pesë, gjithashtu ka qenë i ftuar në fillim të sezonit dhe pa humbur kohë un po e zbuloj emrin e tij. Tu nuk e di qoftë sa mund të duket. Altin Prenga, shefi i kuzhinës që vjen nga Lezhë, sot në ftesë në pesë. Altin, mirë se vjen. Unë jam shumë e kënaqur, shumë e lumtur për këtë pranim tënde në një libër recetash, 227 receta dhe 78 shefat më të mirë të kuzhinës në botë. Tani, për gjithë dyshusit, është, kush e ka bërë këtë librin? Që na i pas ka shpallur këta 78 më të mirët. A, jo, me thënë drejtën këto njën botërisht si më të mirët. Kurse librin e ka bë Slow Food Editore, që është shtëpi editoriale në Itali, që është Slow Foodi, që bën disa guida shumë transishme në Itali, që është Slow Fine, e tjera, tjera. Ndër këto është edhe kjo. Kurse kuzhinjerët vetë ato njën botërisht, sepse Massimo Bottura, gjithë ato... Ferran Adria janë ato që kanë bëjë historinë e kuzhinës botërore. Ti po më tregoje edhe këta emrat e gjitha figurave që normalisht ndodhen këtu, dhe ky personi është shefi më i mirë në botë. Momentalisht ka restorantin më të mirë në botë, si mas San Pellegrino's World, që është një guid me kukua 50 restorantin më të mirë në botë. Edhe disa tjera, të nështë Carlo Cracco, e në emra që njën shumë. Për shkuar në këtë restorantin më të mirë botës, sa ko për parët më të prenotosh? Varet, sinqerisht nuk e di, sepse e në punë të ati, apo në 6 muaj një vit. Ti do thua është që lidhe ka Katunari e të mrena. Katunari, po Katunari është nga Katunarët më të famshëm, më të sukseshëm dhe më të zotët. Se nga Katunin a vinë gjitha këto të mira. Tani më trego, do më dhe në radhë parë, kënajsin që ti e pëty personalisht dhe rëndësin që ti është një ndër 78 më të mirë të botës. Jo, me thënë drejten, ato kanë përzjedh jo më të mirë të botës, për kanë përzjedh kuzhinjerës që kanë bo... Këtu këtë librin. Kanë bo histori përsa i përket kuzhinës, edhe vetë vete edhe për faktin që kanë identitet, kanë thelb, kanë, du më thënë, palc. Sëpse gjitha ato, du më thënë, kanë përmëvu teritorin ku kanë lindë edhe nuk është që kanë bo kuzhinë... Dhe në, okej, kanë bo kuzhinë kreative, por duke lidhë me vendin ku jetojnë. Edhe në fakt, kjo shumë herë në Shqipëri mungon, sepse gjithë bëjnë kuzhinë, si që quajnë, drejtim paditur. Du më thënë, zonë gjesë dhe i ditë gatuajnë mango, gatuajnë vagu, gatuajnë gjona nga cithë bota, pa pas një profil. Unë kuptoj shumë mirë ato restorante etnike më Shqipëri që kanë profil francez, italian, që shuat që në titull, a i premton këtë gjona dhe shumë dakor që a i gatuajnë atë tip kuzhinët, por disa që kanë një projekt shumë mix, këshu, nuk jam dakor, me thënë drejten, duhet palës. Duhet kemi identitet, kjo është idea. Edhe, kjo është tamam mesajë, faktin që na përzjedhin shumë herë dhe kalojmë në arenën nërkoptare, është për faktin që ne mbajmë identitetin tonë shumë mirë, edhe i radikohem asaj, dhe i rrim asaj rrugë, nuk merimi duke ka tu gjana tuje, nërkoj që ne kemi thesare pa fundë Shqipëri. Këtu dani, është blersuar, po themi, puna jote si shef kuzhine në tërsi, apo recetat konkretisht? Ajo, me thënë drejten, na kanë përzelë, sepse jemi pjesë e rjeti Slow Food gjithë këta, dhe më thënë këto përvesë se njën nga Mislenë, nga gjithë to, janë edhe mbështetës të Slow Foodit, ne kemi, unë kam bërë disa event në Itali, edhe... Recetat që më kanë kërku mund nuk kanë lidhe fare me përzjedhën, më i kanë lënë mund dorë. Unë me thënë drejten, Shqipëria është e pasur, mund zjedhish pa fund receta, zodha dy, mund t'ishin edhe tjera, nuk është sa ato e në më speciale. E para që e drome sa me Misha Vinë, është një pjatë që më gjason pak edhe dromkave. Dromkave që bojnë edhe në Korç, në pjesën e jugut Shqipërisë, por e kam morë recetën e kam marë nga Arbëreshti Italisë, edhe ato i quen akoma drome sa sot. Ndërkohë që kam përdor me ta djathin Misha Vinë, që është i Kelmendit, malësis madhe. A është kjo djathi që ndodhët aty të shporta? Jo, është këtu. A është kjo djathi këtu? Këtu. Kjo është djathi Misha Vinë. Ka një aromë fantastike, të ashtë nuk kam asesime ta... Kjo duket si djathë në dybek, o? Kjo stazionot, përgatitit në periudën e verë vjeshtë, pastaj në dimër, varet zakonisht në kovat, vareshin sipër, kanë edhe disa vrimat vogla poshë se kulon djathi edhe, aty nga funi dimrit, merë edhe pak në gjyrë jeshile, si që puna e Rokfordi dhe Gorgonzolës, edhe e bëndë veçanë si djathë, është i teknikë që bëndë vetën pjesa e Kelmendit. Ndërko futa dhe erza shqiptare, mërena në kytë pjatë, në recetë,
trumzën shërebelen, trumza shërebela, që janë tamam produkt vendit që ne për shumë dhe eksportojmë shumë gjithë botën, po, për shërebele, kështë. Në janë simbolika si muna, mund të me zedhë. Kështë pjata tjetër, që do përgatisë edhe në studion, që se më lejoni, po, me shumë knajsi. Është një sorbeto e thjesht me shek të egrë. Pse zodha shekën e egrë? Sepse lezha dhe shkodra, pjesa ne, ka kodra pa fund me sheka të egra. Edhe ato nuk më lidhen as i vit, për mua ato e një thesar. Pse sorbeto? Sepse edhe limoni, për shembull, bëhet sorbeto. Sorbeto limoni është e më përdorur në botë, por shega egër ka akoma më shumë antioksidant. Do të thonë është akoma më shumë e shëndetshme, edhe nuk mlidhet. Do të thonë është një produkt i lënë mazdore, çuditërisht që mund pëlqen jashtëzakonisht shumë, edhe un jam mundur që ky produkt hirushe ta bëj princesh, do të thonë ta ezaltoj ta kthej vlerë. Sa bukur se ky produkt hirushe më bë princesh. Shumë bukur dhe e shpjeguar. Dhe tani ta shikojmë nga Shef Altini përgatitjen e sorbetos. Pra kjo që ndodhet këtu në shishe, ne do ta shikojmë ama të realizuar në moment live. Un kam marr shirupin që bëjmë me shake tiger, do të thonë është shirup me sheqer, normalisht, sepse pa sheqer nuk mund ta ruash, se shake tiger ka një problem që shkon në ufull gjatë rujtës po tishtë pa sheqer. Ka marrë një shek që do e shpojmë të amendit. Shekët e egra zakonisht janë këshu kaq të vogla. Po, shekët e egra janë kaq të vogla. Po, kanë një shije fantastike. Unë të tortojnë vjel akoma tani. Edhe unë deri në shkurt gjenë gem në për pyje, ke pasysh në për kodra. Ka marrë dhe pak lëngë të freskët, do më thonë ne kur zakonisht për mos me e hedhë, kur e shpojmë këtë shekën, ja të regoj tani. Materialin që përdojmë mrena e riciklojmë prapë edhe e shtrydhim edhe nxjerrim lëngun purë të freskët. Do të thonë kemi pak shurup të fermentuar edhe pak lëngë purë të freskët. Qartë. Ata shti tregoj se si bëjmë incizionin e shegës e egrë. Ja që farë në gjyret ka, që farë lëngët ka mrena. Ne këtu nuk mund ta përdorim sepse kjo zakonisht sigur marrim gjithë këto pjesët e mbrendshme. Ne hedhim bashkë në një kovë, edhe i frulojmë, nxjerrim lëngun e saj. Edhe është ajo kjo këtu, domethënë. Edhe është ky lëngu që ti ke përftuar aty. Freski, po. Sepse këtë ideja në kuzhinë është edhe mos të kemi shpërdorim. Mos të kemi, sepse duhet të respektosh ushqimin, domethënë. Nuk duhet hedhur, nuk duhet çuar dëm, çdo gjë duhet përdorur. Ne shekën për shembull e përdorim një herë, pastaj ne hedhim ke gropa kompostimit dhe bëjmë kompostim plehit për verën. Gjithashtu, një jetën gjë përdorim, por mos e përdor plastik, përdorim edhe këto pipat për të pi sorbeton, janë kalama që ne përdorim, presim aty, pastaj hidhen gjitha ke mbetet biologjike dhe pastaj bëjmë kompostim edhe gjatë verës. Sa interesant, domethënë, mos përdorim pipzën plastike, por kemi çfarë është kjo? Kjo është kalam. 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 Kalam i thjesht. Po, ke kalam i thjesht, shkojmë i marrim. Janë një përdorim, ato janë pastë sepse janë biologjik. Thjesht i kalojmë me një shufër që ati pastrojmë pak. E se këto do të thosha, këto kanë nevojë tani për një lloj pastrimi normalisht që pastrim do. Ama ato janë në natyrën të mbrojtur, janë fantastik sepse nuk kanë azo. Pra çdo gjë duhet na vinë nga natyra. Fix. Në ato që përdorim. Ne bënim vrinë e kësaj dhe do lëm këtu gati. Ja, ta tregojmë pak këtu, po. Okay. Kjo bë gati për të servirur këtu sorbeto. Po, perfekt. Tashi do bëjmë sorbeton. Okay. Si fillim do hedhim pak shurup. Shurupi ka rreth për çdo 1 kg kokra shege ne hedhim 500 gram sheqer. Se do të ruhet, nuk kam mënyrë tjetër për të ruajt. Ti sa hodha aty tani pak a shumë? Tashi un hodha gjysmën e kësaj 250 gram. Qartë. Do shtojmë edhe lëngun e freskët. Edhe do hedhim, tashti, normalisht, ne ke shpia, të restorantin e kemi, doon, sorbetiren. Për personat që shpinë, që se marrin, kytë mund të bëjnë shumë mirë dhe duke fut në ngrirës, që qëri të e për nuk e lënë të ngrirët komplet, pas e kurën zirë nga ngrirët, duke u shkrije vasha-vasha, e trazon me përzirësin, edhe bëjnë të manë konsistencën e sorbetos, si thojnë. Kushe ne këtu për taftof ekspres, sepse nuk kishim si të bëjnë ndryshe, mora azot langëshëm, që është një substancë që nuk lënë asia, se aromë, është biologjik, përfitohet nga ari, që e ftof minus 195 grada dhe bënë ftojit shpejt. Dhe është i do da ftojma vash-avash. Këtu jemi minus 195 grada. Po, kjo është substancë që është fix minus 195 grada, është e lëngshme. Pas taj, kur ullet por saj, fillon e bëhet këshu. Gaz, si thëjnë. Kjo nuk ka asë një veti tjetër, vetë mja gjoja kësaj është, po t'esh një dhomë 100% të mbyllur, kjo konsumon oksigenin dhe mund tjetë problematikë si të bëmë gjumë kompletur. Po, se konsumon oksigenin. Oksigenin, po. Por, ndërko, nuk është se
ka ndonjë veti tjetër. Në rastin konkret ti për çfarë përdor? Un po e ftohi sepse do ta bëj sorbetun të bëhet tamam sikur është ajo që konsumon në restorant, e ftoft komplet po. Duhet të jetë ngrirë, domethënë. E ngrirë dhe kremoze, jo një lëng. Si ju thash, unë e zgjodha si recetë sepse siç ishte edhe për punën e Mishavines, duhet që personat në Itali që lexojnë recetën, të pyesin për këto lëndë parë, që nuk do ta gjejnë në Itali absolutisht, edhe të informohen çfarë është Mishavina. Kjo është një metodë promovimi të produkteve shqiptare, edhe t'i kthejmë në vlerë ato çfarë kemi, a kupton? Përmes këtyre recetave dhe emrit që do stampohet, si thua, në një libër të shefave kuzhinës më të mirë në botë, besoj që shërben si një lloj promovimi turizmit për vendin. Absolutisht, kjo është ideja. Nëse ne nuk bëjmë gastronomi imituese, si imitojmë tjerët, domethënë gastronomi pa palcë, por krijojmë nga ato çfarë kemi vetë, ja siç e shikon tash ti është ngrirë. Sa shish më duka kjo Altin, nga aroma thon. Është shumë e thjeshtë. Po shumë e thjeshtë duket ty po. Me thon drejt, edhe e kemi si mani vet, t'ju themi klientëve, miqve, jo të shtiremi si big shefa ose gjana kështu, nuk kuzhina nuk ka sekrete, sekreti është puna e përditshme. Kjo është e thjeshtë. Unë mund të vi këtu me bosi magjistar, pa thret, pa thonë se çfarë është çështë, por vetë kjo është thjesht një shurup i përfituar nga sheka egër dhe 500 gram shishe për çdo kile kokra çime, që lehet për 40 ditë, pastaj e filtrojmë, hedhim pak lëng freskët. Edhe se këtë qëndron të produkti njërë. Ja, si që është. Qëndron dhe fikse tek eksperienca. Besoj që ti, çdo ditë më mbrapa e bëm edhe pak më të mirë, besoj, çdo produkt. Absolutisht po, absolutisht po. Tani ti e hedh. Do ta hedhim po, do ta. Në frullator? Do ta hedhim kjo. Jo, kjo është thjesht një piri. Që na ndihmon ta mbushim shegën me të. Ta mbushim atë e qartë. Do pres, ja, do ta hedhim sa pak sa ta, sepse u bë shumë i ngrirë, edhe nuk mund ta mbushim shegën me të. A zoti fto. Minus 195 gradë, normalisht. Ja, kjo është konsistenca të manë e një sorbeto e të mirë. Nuk do të ketë grume, do të ketë... Kjo sorbeto shërbet në bas një pjatë të parë, me ndarje së pjatave, dhe nëse të shërbet? Kjo mund përdoret në një drek klasike në fund. A, në fund fare? Fushë një drek madhështore, mund të afusish midis një pjatë me tjetër me ndërpre. Për shembull, fund viti është një nga të ditë ku njerëzit organizojnë, jo duke bo antipastat pare në dytën, atë janë nga e para me dytën, ose nga një mish me peshk. Kjo është shumë strong. Ka nevojë që ta bësh ndarjen. Kjo shpërlan gojen edhe ndërprejt qijet në njërë fantastike. Domthonë është një për mu ekstaz. Ja, dhe. Stati. Tani ti odhe gjithë masën aty. Po. Dhe ndërko do mbushim këtë shegën e gryrë nga brënda. A ka nevojë të ndimoj unë? Apo të tjesh si që është këtu? Jo, pa problem. Nga bërteta dhe Albani, pasaj. Se u lodha shumë. Atje, ja. Eshtë ti do të bësh provë. Ja, e kam pipëzën. Pipëzën naturale. Tani më falni, po mua më takon që ta provoj. Qëtë të them? Shumë e shishme. Vetëm se duhet kisha ngrënë një drek më të plot për të përballuar. Absolutisht, po japse është sorbeto, sepse ajo është ka i freskit fort dhe ka një shije. Shumë e shijshme. Të lumshin duart atin. Po pak më këtu, faleminderit. Jo, s'ka problem fare, ishte ky najsi. Tani, kjo sorbeto është një nga ato pjatat, sorbeto di melangrana e shegës, me cilat ti je pjesë e këtij libri me 78 shefa dhe 227 recetat më të mirë të botës. Kjo është një gjë që na përfaqëson dhe ne si shqiptarë tani. Po unë dua që mbrapa parë ta kthej simbol të Shqipërisë, simbol qytetit tim të Lezhës, sepse unë jam afër, jam në rrethin e Lezhës, domethënë edhe aty shega është e pranishme gjithkund. Ideja është në fund fundit të vlerësojmë çka kemi, që të kthejmë besimin edhe nga të gjithë personat që merren me kuzhinë, me gastronomi, që ta përdorin gjithë, pse të mesë vetëm ekskluzive ime, se jemi bë pak, ka herë them, jam bë si puna ti Sazangurit, që është mik i jemi, unë kam mik Sazanin, sepse
ka mbet vetëm ai ambientalist për shkak të pasysh, do të thonë nuk do të kthehet tendencë, jo vetëm 2-3 persona, 2-3 realitete që i mësojnë prodhimit vendas, do të jetë jo diçka dinike, apo do të jetë mas, do të thonë pse mos të jenë një mirë restorante në Shqipëri që mund ta përdorin diçka të tillë. Kjo do të thotë që ngrit çmimi, ngrit tregu dhe për gjithë është shumë e mirë. Më duket mua apo ka një rikthim të vëmendjes tek shega? Po. Se tani më, jo vetëm kështu si aperitiv, apo si tretës, po edhe në për shumë salaturina, ato ndryshme, e shikoj gjithë një më të e për të pranishme. Absolutisht, po vetëm duhet akoma më shumë optimizm të konsumohet në sezonin e vetë, sepse akoma, për shumë, jarë sezonit, akoma ne importojmë shekë, sepse nuk janë të organizumë mjaftushëm. Shqiptarë t'i bojnë, unë personalisht jo, sepse arrit të gëmulloj kur është sezoni, kam apsia e rujtjet, po në përësi konsumojmë shekë t'importume. Duhet thonë kjo, po. Sepse nuk arrim të furnizohem as me shekë. Kur është sezoni i saj, ne nuk e kuptojmë këtë, nuk e kërkojmë kur është në sezon, por e kërkojmë në verë, kërkojmë përstin pastin, dhe atyre bje që mimi shumë. Shega është në vjeshtë, pas ta e ruët për dimër shumë mirë. Pak të nderi në pranë verë, kur shë ven për arka, mund të thaat pak si levore, por ajo që ndronë është fantastike. Pra vetëm në verë mund mungoj shega jonë, vetëm në ata muajt e verës. Kështë kjo e egra koma është shumë e pa mbledhur në përvend. Unë kam blej rreth 600 kuintal si vjetë për të bosh shirupin që unë e shes, e përdojmë restorant gjatë gjithë kohës e tjere tjere, po prapë se prapë unë kam, mund tjetë shumë shega pa mbledhur, se njëri nuk e mbledhin. Qëmimi është që sharak si masili mu, është 20 lekt vjetra për kile, ke prasysh, është një thesar fantastik, një produkt natural, biologik, edhe mos përdojt është e gjunaf. Japë se unë zoda një këshu, është mund tjenë një mire të seta shqiptare, sepse kemi pa fundësish prodhime. U mora një shka shumë varfër. Në këto ditë të fundit të djetorit dhe të përmbyllës të 2018-ës, në qofë se unë të të bëjpyet jenë si ndjeshti në përfundim të këti viti? Si ka qënë 2018-a për ty? Personalisht shumë mirë ka qënë lumëturi, vjen pak kej sepse shikoj akoma fermerë që dorëzohen, shikoj akoma që tri nuk i kthehen tokës, do më thënë, shikoj akoma toka djerë, kështu që projekti im që është një agroturizm, një zonë rurale të Fishtës, midis toka dhe djerë nuk ka kuptim. Kuptimi plot do ishte sikur çdo cop tokë që është bujësore të punoj, njerëzit kishin punë, edhe të lëzote bujësia, atëherë unë do isha shumë më i lumtur, edhe gjithë prodhimet e vendit të konsumonim në shqiptar, të mos ta vinë tur për këto prodhime të thjeshta. Edhe një mesazh për gjithë kolegët e mi. Na vitur për këto, po këto duhet të jenë krenaria jo. Po pra, kjo është ideja. Normalisht. Kjo është, po. Ja pse jam aty këtë libër, jo se jam magjistar. Po besoj që është një përmbyllje shumë e mirë 2018-s, emri dhe gjurma jote dhe Shqipërisë, normalisht tani më në këtë libër Altin. Unë të përgëzoj, të uroj dhe të falenderoj që ishe sot në Festë të Festë dhe të uroj një vit të gëzuar. Në 2019, ndërkohë që do të shkojmë në publicitet me Altini dhe që do të iki, do të jemi pastaj, do të shkojmë pak më lartë, do të zhvendosemi nga Lezhë e Altini, do të shkojmë Mirdit, se do të vi ai, që ju kur ta shikoni do thoni që ka ardhur i vërteti. Po ja kujtoj pak, tararararararana, Skënderbeu ve do të vi këtu në pjesën e dytë e emisionit. Falinderit Altini dhe njërë.